para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Njihuni me tre shenjat e horoskopit me fat për shtatorin 2023. E nisi me dashin, kjo do të jetë shenja e parë me fat për muajin shtator. Mërkuri do t'i bëj më të kujdesshëm me veprimet, më të gatshëm për të bërë kompromise e për t'i planifikuar gjërat me kujdes. Periudha më e favorshme do të jetë nga data 2 deri në 9 shtator. Këtë muaj do të jetë momenti ideal për të realizuar ëndra e për të përfunduar projekte të rëndësishme. Akrepi, personat e kësaj shenje do të jenë më pozitiv këtë muaj dhe do të marrin shpërblimet të punëve që kanë bërë. Periudha më e mirë do të jetë nga data 14 deri më 21 shtator. Akrepat do të kenë më shumë shpresë për të ardhmen. Ky do të jetë momenti ideal për të mësuar për të thënë jo kur duhet. Peshqit, kjo do të jetë shenja më me fat nga të gjithë për muajin shtator. Dielli do të përmirësoj marrëdhënien me të tjerët dhe do i bëj peshqit më të kthjellët gjithashtu. Emocionet do dinë të menaxhojnë më mirë dhe do arrijnë të marrin vendime të rëndësishme. Periudha më me fat do të jetë nga data 1 deri në 15 shtator dhe 3 ditët e fundit të muajit. Shtatori do të jetë muaj ideal për të marrë vendime, për të marrë lajme të mira, për të vënë diçka në pa, për të njohur persona të rinj, si dhe për të shëruar plagët e vjetra.